Mirë, ndërkohë që pritet vendimi i gjykatës kushtetuese, nëse ajo nuk vendos për përsëritje të zgjedhjeve, gjithsesi janë 6 bashki që duhet të shkojnë në zgjedhje pasi janë vende vakant për shkaqe të ndryshme, të cilat do t'i diskutojmë me gazetarin ton Ardit Hoxha. Ardit, mirë se erdhe. Mirë se u gjeni. Kush janë 6 bashkit që sot janë pa kryetar? Janë 6 bashki në fakt, 3 prej të cilave janë goxha të rëndësishme, pasi janë bërë fjalë për bashki shumë të mëdha. Është bashkia e Durrësit, bashkia e Shkodrës, më pas është bashkia e Dibrës, bashkia e Lushnjës dhe 2 bashki më të vogla në fakt, siç janë bashkia e Rrogozhinës dhe Vorës, por që gjithsesi janë pa kryetar legjitim ose më saktë pa kryetar të zgjedhur dhe që do duhet të shkojnë në një proces zgjedhor, cila do qoftë vendimarrja e gjykatës kushtetuese për vlefshmëri ose për pavlefshmëri të procesit zgjedhor të 30 qershorit 2019. Siç e the dhe ti në fakt, të gjashta këto bashki janë pa një kryetar të zgjedhur deri në këto momente, por për shkaqe të ndryshme pothuajse të gjashta. Ngjasojmë në fakt vetëm bashkia e Shkodrës me bashkinë e Vorës, të cilat për të cilat kryetarët janë larguar për shkak të ligjit të dekriminalizimit, por në kohë të ndryshme pasi zoti Pietri që u kandidoi në zgjedhjet e 30 qershorit u largua para se të merrte mandatin, ndërsa zoti Kajmaku në Vorë e mori mandatet dhe më pas u detyrua të largoj. Ndërsa në bashkinë e Durrësit, kryetarja që u zgjodh në zgjedhjet e 30 prillit 2019 u largua për shkak të presionit që ose më saktë një deklarate të pamenduar mirë dhe për shkak të presionit që jemi mbrapa u detyrua që të jepte dorëheqjen dhe në këtë moment kjo bashki drejtohet nga Emiliana Sako. Ndërsa bashkia e Rrogozhinës në fakt është pa një kryetar për shkak se kryetari zgjedhur në zgjedhjet e 30 qershorit 2019 ka ndruar jetë dhe aktualisht drejtohet nga Edison Memolla dhe bashkia e fundit në dy bashkitë e fundit në fakt që kanë mbetur pa një kryetar të zgjedhur gjatë këtij viti është bashkia e Dibrës dhe bashkia e Lushnjës. Bashkia e Dibrës ka mbetur pa kryetarin e saj të zgjedhur në 30 qershor 2019 zoti Imeraj për shkak se ai dha dorëheqjen Dionis Imeraj dha dorëheqjen për të kandiduar për zgjedhjet e përgjithshme, ndërsa në bashkinë e Lushnjës është larguar kryetari Fatos Tushe për shkak të hetimit që ka nisur SPAK për procedurat e tenderave në këtë bashki dhe kjo bashki aktualisht drejtohet nga Riselda. Sigurisht është edhe më herët në fakt është diskutuar edhe përveç bashkisë së Mallakastrës për cilën SPAK ka nisur hetimin vetëm pak ditë më parë, është diskutuar edhe bashkia e Malësisë së Madhe, por në fakt këto bashki vijojnë të kenë kryetarët që kanë prej 30 qershorit 2019. Çfarë ndodh pas vendimit të gjykatës kushtetuese, cili do të qoftë ai me këto bashki? Në fakt duhet sqaruar pasi nëse gjykata kushtetuese do e quajë të ligjshëm gjithë procesin e 30 qershorit 2019 në zgjedhje ose më saktë presidenti Meta do të jetë i detyruar të nxjerrë një dekret për zgjedhje vetëm në këto 6 bashki të cilat ne shpjeguam. Në rastin tjetër që gjykata kushtetuese do e hedh poshtë gjithë procesin e 30 qershorit 2019 bashkë me këto bashki do të shkojnë në një proces të parakoshëm zgjedhor të gjitha bashkitë e tjera të 61 bashkitë e vendit, pra do të kemi zgjedhje totale në të gjithë vendin, zgjedhje lokale në të gjithë vendin. Ardi, ç'a ndodh në bashkit që kanë pasur vetëm një kandidat? Kanë ndonjë interpretim specifik gjatë zgjedhjeve të 30 qershorit apo? Në fakt ka pasur edhe një pretendim gjatë të seancave në gjykatën kushtetuese, më saktë nga ato që u zhvilluan në gjatë muajit korrik, pasi kjo seancë është zhvilluar gjatë ditës sot me pas opinionit të Komisionit Venecias ka qenë relativisht e shkurtër dhe nuk janë zgjeruar shumë në debate, imponuar në fakt edhe nga opinioni Komisionit të Venecias, por gjatë diskutimeve në Korrik ka pasur një pretendim që mund të shkojnë në zgjedhje ose mund të quhen të pavlefshme zgjedhjet vetëm në ato bashki ku nuk ka pasur gar, ku ka pasur vetëm një kandidat, dhe nëse nuk gaboj ka qenë 26 bashki në të cilat kishte vetëm një kandidat dhe praktikisht qytetarët nuk patën mundësi zgjedhje për kryetarin e bashkisë. Po. Edhe një pyetje tjetër, nëse shkohet në zgjedhje në këto 6 bashki, sa do të jetë mandati i kryetarëve të zgjedhur? Do jetë
piesa e mbetur e 4 vjeçarit të tyre, apo duhet një mandat i plot? Jo, është gjithmonë bëhet fjalë për një mandat të përkohshëm të këtyre për këto bashki, pasi nëse do të marrim shembullin që vendimi i gjykatës kushtetuese do të dalë shpejt dhe dekreti i presidentit Meta gjithashtu nuk do të vonohet. Në rastin më të mirë të mundshëm, do të shkohet në zgjedhje në pranverën e vitit 2022 në mes periudhës 15 mars 15 maj që është përcaktuar në kodin zgjedhor ose në fakt edhe në vjesht, por rasti më i mirë do të ishte në pranverë dhe këta do të kishin le të themi një mandat jo më të gjatë se 18 muaj, një vit ose një vit e pak do të qëndrojnë në krye të bashkive. Pasi zgjedhjet e 2023-shit, të cilat gjithashtu do duhet të dekretohen mes periudhës 15 mars 15 maj ose 15 shtator 15 nëntor që janë dy periudhat që janë përcaktuar në kodin zgjedhor si periudha zgjedhore. Pra, do të thënë jo më shumë se një vit mandat. Po, do të jenë gjithmonë të përkohshëm. Shpenzime për buxhetin e shtetit për 6 bashki. Sigurisht, është një shpenzim, por që nëse pastaj do të ishte për të 61 bashki, do të ishte akoma dhe më i lartë. Faleminderit. Faleminderit juve.